Qytetet e zonës Allëzotëri jam zhvendosur në sheshin Skënderbej në qendër të Prishtinës në një moment të vështirësuar politik në Kosovë. Në komunikimin sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës referuar qëndrimit të zëvendës ndihmë sekretarit amerikan të shtetit Gabriel Escobar në raport me qeverinë e Kosovës, në raport me veriun, raport me dinarin, raport me dialogun në përgjithësi, duke e ditur që sot jemi në një vjetorin e arritjes së marrëveshjes së Ohrit, marrëveshje që nuk ka gjetur zbatim. Dhe për këtë, ndërkombëtarët po fajsojnë dy palët dhe sfundmi edhe Kosovën që referuar qëndrimit të shefit politikës jashtme dhe sigurisë të Bashkimit Evropian Josep Borrell. Sot kam vendosur që të shkoj jo në qeveri, por për të marrë një qëndrim tjetër në kuvendin e Kosovës, edhe atë me kryetarin e kuvendit zoti Glauk Konjuse, i cili po ashtu është një figurë shumë e rëndësishme në lëvizjen vetëvendosje për të parë se si është qëndrimi në raportin me Shtetet Bashkuara të Amerikës, çfarë mund të përmirësohet, deri ku mund shpihej kjo punë dhe cilat mund të jenë reprezalet ose reflektimet në një zhvillim të tillë të pashembullt në Kosovë nga periudha kur Kosova ka shpallur pavarësinë. Me zotin Konjuse do të përpiqem të flas për më shumë tema të cilat ndërlidhen mbi politikën e brendshme dhe politikën e jashtme, pa harruar kështu vendimin edhe për manastirin e Deçanit dhe reflektimet që mund të sjellë një vendim i tillë. Unë kam zhvilluar një intervistë shumë interesante, shumë dinamike, do të jemi përtej intervistës edhe në një bashkëbisedim me Konjuse lidhur me atë se si duket brendësia, do të jemi edhe prapaskenat për t'i vizituar dhe për t'i filmuar me kamerën e televizionit të gazetarëve. Brenda vendit ku zhvillohen seancat plenare, por edhe jashtë ti në kuvendin ose në oborrin e kuvendit Kosovës. Shkojmë brenda. Mirë se ju gjeta në kuvendin e Republikës Kosovës. Është shtëpia jote. Po, faleminderit shumë. Faleminderit. Zoti Konjuse, shumë punë në kuvend periudhës fundit kohore, kështu debate gjëja të rënda ndërmjet pozitës dhe opozitës. A u mësove duke qenë kështu kryetari i kuvendit? A e pa tamam, a je duke e gjetur veten në këtë rol, në këtë detyrë? Po është roli vështirë, detyre vështirë, por munduhem ta kryej me përgjithësi. Kjo është ajo që kërkohet nga kryetari i kuvendit. Dhe bazike është një çësje edhe një sjellje përbashkuese, e cila i afron grupet parlamentare, me qenë se... A mendon se je vendosur në atë pozicionin e përbashkuesit? Po, duhet ta luaj atë rol, sepse është esencial për me shumë me funksionu kuvend, sepse kontradiktat janë të mëdhaja. Këtu i kemi Kosovën në miniaturë, themon, sepse janë gjitha ato mosfajtime, gjitha zërat e ndryshme, krejt koloriti i forcave politike. Për andaj, por nuk mund të jetë sash përpara nëse një popull nuk vendosë qëllimet përbashka. Kjo është dhe arsyja pëse mundohem gjithmonë që të vim dherit e një konsensus dhe dherit e pajtimet që të mund të jetësim për parë. Them dherit e për ertë parë jam duke ardhur në këtë zyrë që nga momente kur je kryetari kuvendit dhe bëjshok kështu pjesën në deklarata e pavarësisë së Kosovës, originali kjo është. Originali, tani kur e ke originalin në vazhdimësi, Konjuse, atë me të merak që s'ke qenë një nga nënshkruesit aty pavarësisë Kosovës edhe atë ditë pak a shumë e kështë pa me dyshim këtë ditë? Jo, gjithë kush do të dëshiron të teshte. Edhe ti, po është? Po është gjithë se cilë i mëndaj. Sepse është një hapë shumë i madhe Kosovës. Në pas qlirimit, kjo konsiderohet në vitin 2008 si arritja më e madhe e Kosovës. Këto pastaj tjerat njohjet, antarësimin në përorganizatë ndërkombëtare janë faze tretë, por unë konsideroj që lufta shqiptare e vitit 99, qlirimi i Kosovës, e dyta pavarësia dhe pastaj tjerat veprime janë
tri më të rëndësishmet për Kosovë. Kujta që ta regjistrojmë me kamerën originali. Për derisa në pjesën tjetër e vendosur në ball prezidentja e vendit, natyrisht Vjosa Osmani, edhe flamuri i Kosovës, që Butrinti në e fokusën ato shqishmuar pak flamuri i Kosovës, me kalimin e kohës, zoti Kolivsa, a e ke mësuar të ndish pak më afrët sa më herët, apo jo? Po kjo simbol natyrisht që ka shku duke u forcuar, sepse kjo mishëron krejt përpjekjet tona që Kosova me qenë prezente, absolutisht, me u antarësu në për gjitha organizatat ndërkombëtare, pasaj se cili shtet dhe që të nje me këtë flamur, e kemi në për institucionet tona. Shumë kush ka menduar që do të shkaktoj kjo një trënditje sa i përket identitetit tonë, po kjo nuk ka qenë fare vërtet, kështu që sot jemi shumë të qetë, edhe si popull, edhe si shtet, me qenë se pra kombin shqiptar unë e konsideroj të përfunduar si kom në kuptimin e formacionit identitar. Ndërkohë që ngjizjen e kombit kosovar si duke pranuar se janë duke të vështruar me shumë vëmendje edhe Neç Spahiu edhe Alin Matoshin të tretin. Kam probleme me njërën konceptuale se si e shtrujnë ata këtë koncept. Nuk mendoj që ekziston domthon kombi kosovar si formacion identitar kombëtar. Kjo është identitet shtetëror i Kosovës. Okej, s'po ndalem aty. Po është debat i gjatë. Debati si kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës Gramoz Ruçi. Po dini se është dhurat shqiponja dy krenare për juve apo ka qenë për pararendësit tuaj? Për mua ishte kjo. Për ju. Po e kam vendosur këtu. Po e ke vendosur se e ke shumë çmuar. Edhe rembukur. Edhe rembukur, po s'po di kush është më bukur. Shqiponja dy krenare. Kjo apo kjo? Nuk shoh. Apo janë komplementare. Nuk shoh më kontradiktan mes. Janë komplementare. Janë komplementare. Okej, konjuza shumë mirë, komplementare. Lëvizim këndej tek pjesa e dekoratave. Tani janë vetëm dekoratat tuaja apo edhe pararendësve? Se po shoh që Nën Tereza, kushtetuta, prej gjithve, ha? Prej feminimit kuvendit. Simbolet Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhurata që kanë ardhur. E ke ndonjë kështu më për zemër me një farforme? Jo. Për pos plisit që e ke, për plisin jam i sigurt. Këto janë të dhuratat të ndryshme, se cila e ka vlerën e vetë. Nuk do të dëshiroja të daloja ndë njërën, sepse janë dhuratat shteteve kërësisht. Kështu që i bjen të dalojnë njërë shtetë. Natyrisht për ne gjithmonë vend special kanë Shtetet e Bashkuarat Amerikës, si popull, sepse... Për Shtetet e Bashkuarat Amerikës do të sfidoj vetëm pas pak, pasi të lëvizim tutje me kryetarin e kuvendit në këtë bisedë edhe intervist shumë speciale të cilën do të transmitojmë në politiko. Lëvizim tek pjesa tjetër, edhe natyrisht kujdesemi që kamermani mos pësojnë do një aksident rrugës, Gjergj Kastriotin. Mbajmë këtu. Gjergjin si krye eroj. Krye eroj e jonë këntar. Êshtë vendosur këtu shumë më herët. Êshtë punë mirë që është këtu. Absolutisht po. Sepse, dhe më dhonë, gjdo kondë dhe gjdo hapë po isheni pra elementet këntarë edhe shtetërore të kombinuar anë të njëtë në kohë. Sepse ato janë për neve të dyja të rëndësishme. Absolutisht po. Levizim tek pjesa tjetër, se kuvendi duket më interesant në këtë pjesën që nuk e shohin zakonisht, nuk e sheshin ku e po. E kam patë gjithë. Salën e shohin, kuadrat janë të njëjtë. Këtu dalin shembul Ibrahim Rugova, që ndronë në balë, është një fotografi që nuk ka ndryshuar. Cili është opinioni juaj? Këtë kemi marrë tash... Si vetë vendosim më herët, keni patur kritika në raport me përqasjen e ti. Nështëta më shumë ka qenë zoti Kurti, por edhe ju jeni deklaruar shpesh. Cili është roli i Rugovës në shtetëndërtimin e Kosovës për juve, tani nga ky këndvështrim? Unë mendoj që roli ti është shumë i rëndësishëm, sidomos në ndërkombëtarizimin e çështjes së Kosovës. Në fundit, sa i përket kësaj figure shumë të rëndësishme historike, unë dëshiroj ta veçoj, sidomos takimin e ti me presidentin Clinton. Në mund vetë gjestet e presidentit Clinton, gëzimi i ti shumë i madhë, kërë është doktor Rugovën.
pas luftës dhe përqafimi me të, tregon se çfarë në çfarë niveli ai kishte arritur ta sillte Kosovën, sa i përket miqësisë edhe aleancave që arriti të krijonte me shtetet më të fuqishme perëndimore, të cilat pastaj ndihmuan Kosovën definitivisht atë që të çlirohej, edhe që NATO-ja ta bombardonte Serbinë, edhe ta largonte nga Kosova. Edhe pastaj nuk e priti fatkeqësisht i gjallë pavarësinë, shpalljen e pavarësisë të Kosovës, por natyrisht që deri aty e solli me plot merit. Pra ka rol të jashtëzakonshëm dhe të pazavendësueshëm. Ibrahim Rugova, presidenti i parë. Tani jemi në Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe kur jemi sapo e kemi kaluar epopen e ushtrisë shtetërore të Kosovës, do të pyes edhe për njeriu që ka lexuar pavarësinë e Kosovës që sot gjendet në Hagë, zoti Hashim Thaçi. Cili është roli i tij në raport me Rugovën, në raport me atë çfarë është arritur në krijimin e shtetit pavarur të Kosovës, jo vetëm në ditën e 17 shkurtit, po për te, për zotin Thaçi. Unë konsideroj që populli i Kosovës i ka kaluar me shumë mençuri kontradiktat e tij të brendshme. Njëra për kontraditave më të mëdha që e kemi pas si popull, ka pas filluar sidomos në vitet 96 dhe 97. Pra pakënaqësia me lidhjen demokratike të Kosovës, zhvillimi i koncepteve alternative, se si do të shkojnë për para, pra është pas kritikuar në këto vite pas koncepti, po pra, pas Dejtonit dhe sepse u pa që lëvizja paqësore është e pamundshme, të vazhdojë në atë mënyrë. Kishte edhe eksponent që me këmkullësime ndonin që ajo është rruga e vetme, dhe kishte një tjetër le të themi orientim, i cili e kërkonte që pa e i kap armët në dorë populli, pa mobilizim masiv, nuk mund të çlirohet Kosova dhe nuk mund as të tjerë të na ndihmojnë. Dhe këtu ishte një përplasje e koncepteve. Mirë po, unë konsideroj që të dy taborët që i kanë përfaqësuar këto dy doktrina kanë gjetur me shumë mençuri që të mos shkojnë deri në përplasje, të cilat do të mund të ishin fatale për popullin tonë. Prandaj mendoj që ka ardhur deri edhe te çlirimi i Kosovës, por edhe deri te pavarësia e Kosovës. Pikërisht pse i kemi te i kaluar këtu. Po, dhe pavarësia e Kosovës nuk do të mund vinte në asnjë formë pa luftën e ushtrisë shtetërore të Kosovës, që ka shënuar si datë, po e quaj kështu, po i referohem po pes 26 vjetorin, Ademin edhe Hamzën në Ballë edhe bashkë me Shaban Jasharin të atin e tyre, natyrisht herojnë Shqiptar, herojnë e Kosovës. Ju keni qenë edhe në prekaz. Shpesh dhe shkojmë vazhdimisht, sepse aty frymëzohemi. Po. Është njëra ndër ngjarjet më të rëndësishme të ushtrisë shënimtare të Kosovës. Është vetë mbasi ngjizja e ushtrisë shënimtare të Kosovës. Sepse flijimi i tyre e masovizoi ushtrinë shënimtare të Kosovës. Pas asaj vepre sublime, pas asaj sakrifice sublime, çdo individ i bëri thirrje vetvetes në Kosovë. Kush jam unë që të pres edhe çfarë vlere ka vetja ime? Kur i shohim 58 qartë nga ta 55 antar të familjes së ngushtë Jashari që sakrifikohen. Dhe kjo ndikoi që të gjitha ata gra e burra të bashkoheshin ushtrisë shëndetare të Kosovës dhe pastaj që të bëshin 10 mijëra prej tyre. Absolutisht një rikapitulim shumë domethënës me nën Terezën duke e patur aty, sepse do lëvizim për pjesën e intervistës, por do dua që për te nën Terezës, që është humanistës më të madhe shqiptare të gjitha kohërave, të flasim edhe për një detaj i cili kishte qenë tem debati vazhdimisht edhe për mediat për vitet të tëra. Pikturat e Kuvendit të Kosovës janë mbuluar, që janë mbuluar, që janë detyruar të mbulohen për shkak të problemit ose komunikimit ndër etnik shqiptar dhe sërb. Si ka mbetur puna e këtyre pikturave, do të zbulohen apo do të qëndrojnë të mbuluara, apo si është problemi? A është trajtuar ndonjëherë kjo çështje?
Po tash, këtu autoritetet e mëparshme të Kuvendit Republikës Kosovës kanë vendosur që ato ngjarje të zëvendësohen me këto dy tjerat, me këto dy figurat tonat, të cilat pastaj do të bëjë problem më i madh nëse i ndrojmë. Ato po ashtu e meritojnë vendin e tyre, është doktor Rugova dhe nëna Tereze, kështu që gjithçka që bëjmë në këtë aspekt do të shkaktonte debat më i madh se ky që ishte më përpara. Po, që është harruar pak punë që po e bën pasion. Është harruar edhe ti po më kujton sepse edhe unë vetë pas kam harruar. Kështu që për këtë arsye, meqense më parë është vendosur jo nga ne, ne nuk dëshirojmë që të bëjmë ndryshime të cilat zgjojnë debate të panevojshme në shoqërinë tonë. I bogati sot për t'i përgjigjur pyetjeve? Absolutisht, 100%. Shkojmë pas pak pra 12 me... 12 runde. 12 runde, okej. Okay. 12 runde kjo do të thot që je bokser i kategorisë rënd. Heavyweight. Kthejemi pas pak. Okej, okay, kryetar, jemi futur në salën kryesore, ku mbahen seancat plenare. Dhe jo vetëm plenare, edhe ato solemne, në dhomën e popullit për i bie kështu, në parlamentin edhe në Republikën Parlamentare. Këtu kemi mundësi që nga afër ta shohim se si janë orendit, se si duket vendi, jo nga ajo regjia e zakonshme e kuvendit që dorën zemër dhe duhet të hasë në disa ndryshime. Të paktën televizivisht unë kështu e shof, apo jo, kryetar? Apo ty duket okay? Këndi statik gjithmonë edhe sala se si paraqitet. Çka është interesante, çka mu duk këtu, për shembull, besoj na regjistron në kamera, për shkak që një pjesë e orendive pak janë dëmtuar. Këtu qëndron opozita? Te këto vende? Këtu janë ulëset e Partisë Demokratike. Po, aktualisht qëndron opozita, më herët keni qëndruar edhe ju. Kur keni edhe kjo është, këto janë shenjat e protestës. Po, këto janë vula e protestës. Vula e protestës. Kush po bën protestën më fort? Opozita e sot apo ju që e keni bën? Nga shishet e përdorura për të bërë zhurmë dhe për ta penguar fjalimin e kryeministrit, nëse vetëm të kryeministrit apo edhe të juin? Edhe të ministrave me siguri. Edhe të ministrave. Po kjo është pjesë edhe shenjë e demokracisë, pavarësisht që kështu është pak e vrazhë. Që duket se nuk është as pak e vrazhë në raport me atë çfarë është bërë më herët me punën e gazit lëcjellës. Jo, unë mendoj që ajo me grushta për mendimin tim mund të përjetohet më rënd në kuvendin e Republikës Kosovës. Grushtat që ndodhen këtu? Po, fizike është më rënd se sa hedhja e gazit lëcjellës për mendimin tim. Më rënd? Më rënd, sepse gazi lëcjellës nuk është sulm i drejt për drejt fizik i orientuar me njeriu. Është vetëm me kriju një ambient të pamundësisë së kushteve që më marrë një vendim. Po? Po, kur unë drejtohem me grusht edhe ta godas kokën, edhe mundohen me dëmtu fizikisht, dhe aja është pas taj tjetër... Po, absolutisht, dhuna e papranueshme. Dhunë ka patur në kuvend, po ka ndodhur jashtë, jo këtu brenda, tash periudhës fundit kohore, ka ndodhur edhe në parlament, ndërkohë që ju i keni qortuar dy palët. Po, ishte hera e parë që... Ju i keni qortuar dy palët, apo? Pa, ja... Që aty shkuan do syze, do kleturuan, do grushta, do shishe kam për shtypje. Po, tash aja është pjesë e prokurorisë dhe drejtësisë, sepse këtu ne kemi imunitet, po jo për gjithë shka. Jo, për vepra penale jo. Po pra, po, e kështë që... Okej, foltoria e kuvendit, edhe foltoria i pas ka shenjat e demokracisë. Po, edhe këtu është goditur me shish. Edhe foltoria. Këtu zakonisht rallë shohë duke marrë fjallën. Për me pamundësu, mund të gju zëri. Rallë shohë duke marrë fjallën në këtu, të kjo pjesa ku jep një qëndrim politik. Më shumë je atje të kjo pjesa e ku duhet të kryesosh mlidhe. Po dëgjo, varet prej në qëfar mënyre njeriu e zgjedhë që ta performoj rolin që e ka. Për shambull, dikush e kupton politikën si polarizim. Po? Si polarizim. Unë nuk është se e kuptoj ashtu, do mësë dëshmërisht. A është doherë që se ke kuptu ashtu, apo tani ka ndryshu me ardhjen pushtetë dhe me marrën e detyrave?
Jo, gjithmon edhe kure kam, ndoshta kam kontribu polarizimit apo ndonjë far lloj veprimtarie e cila mund kuptohet ashtu. Gjithmon e kam bërë në një mënyrë e cila nuk është për çarse. Tenton të jesh përbashkues. Me një tentim nështë ta për mobilizim, popullor, për arritin e kauzave të caktuar, apo për ndryshe. Po, qëfar më kujtua dhe ne, zoti Konjuks, është e paske, po, mikrofoni, të dikur mikrofonin, kër ja mërnit zotit Krasniqi, nuk e lejonit, Jakub Krasniqi, ti shkretarit të kuvendit të Kosovës. E do të kujtua dhe ka qenë për shkak të marveshës vitit 2013. Po, absolutisht, vitit 2013. Ishtë votimi vitit 2013. Po, edhe e mbajmen që zoti Krasniqi u bo me nerva, goxha shumë. Në ato momente, po, edhe nuk e di si do ta përballonit ju, po që se do ballafaqoheshit ju me një situatë të tillë. Jeni më i qetë. Me sportivitet. Me sportivitet. Ka ndodhur. Okej. Deputetët më ndravojnë. Atë vinë që ta merë pa marë mikrofon? Ka ndodhur që me kanë marë, po. Po? Kur është ajo më e polarizuar situata nëse pjo kujtohet aty? Po e di që ka qenë një... Aty në momenteve dhe nuk kom ujtë me folë. Disa nështë një ora, po. Po? Nuk e kom pas gajlje, sepse... Unë mendej që këthia nuk duhet merret njërë personale. Pa, absolutisht. Për shumë kontradiktat që ne i kemi nuk janë personale, janë politike, nivellit politik. Ka dhe personale që këtu. Nuk do duhet tishin, po ka. Këtë vidim më jushmonë asaj personales, politik. Absolutisht. Këtë janë përplasje koncepteve. Pyetja e fundit në këtë segment, kër jemi në salën e demokraci, salën e parlamentit Kosovë, kush është kryetari më i miri i kuvendit që ka qenë ndonjë herë? Këtu në Kosovë, në gjatë daci, Jakub Krasniqi. Pas Jakub Krasniqit vjen Kadri Veseli, dhe pse Isa Mustafa e pati padur një zdinje, dy javë mduket, ose tri javë në kuvend. Ajo si ishte pranuar, por gjithë dhe si kishte qenë kuvend, e kisha fatin ta intervistoj edhe si kryetar kuvendit që dolit mos jetë ashtu, apo kush? Kush për bja, harovat i këmë? Me zgjedh, e kam shtirë me zgjedh, po me siguri që se cili prej tyre ka diçka më të mirë. E keni simpati më të mirë se ti? Po. E keni simpati të veçantë për zotin Krasniqi, kam përshqipje, Jakubin. Po, zotin Krasniqi, të gjithë populli ka respekt për zotin Krasniqi. Jo si kryetar kuvendi, jo për veprimtarinë. Po, edhe si kryetar kuvendi, se që a ishte njëri prej roleve të ti pas luftës. Natyresht në luftë kishte rolin e tij shumë të rëndësishëm. Po. Antar i shtabit, por edhe zënës i ushtrisë qendrore të Kosovës. Absolutisht po. Por pastaj mori përgjegjësi të rëndësishme. Ishte për dy mandate kryetari i kuvendit. Po. Dhe kalën gjush. Absolutisht po. Para se të zbresim poshtë edhe një herë për një gjë sepse publiku të intereson, është diçka që quhet si pjesë atraksionit, pjesë e sportit, ani pse nuk është sport, është për te i sportit, ka ditur tjetë një politike lartë, mund tjetë edhe më tutje, diçka që e praktikon zoti Konjuksa, e për cilin nuk është në DNA, për momentin se për qëfar po flasë, besoj Miriam duke asocuar, Edi Rama luan basketbol, po. Edi, edhe Glau Konjuksa luan shah. Jako shahu. Edhe... Kjo është dhurat? Oke. Unë të ulleni të kajo pjesa tjetër, ti mërë një figurat e bardha. Nga ka s'il. Nga ka s'il. Dikush... Nga misht... Nga ka kërë... Misht vendor apo ndërkombëtar? Ashtë... Vendor, ndo një vendor nga ka s'il. Po harru, sakt kështë. Oke. Thash është për te i sportit, për arsye se... Gjitha ta cilët janë... Nuk është shahimi. Nuk është shahimi. Shumë ngusht. Po, i bukur duket. Shumë dvogle. I bukur duket. Ne kemi si legend shahut... Nuk është për me lujt, po për me ekspozu. Ne kemi si legend shahut shahistin e njohur Bedri Sadiku, i cili e ka emrin dhe mbi emrin e babës tim, po baba emrin ka qenë gazetari, a i ka qenë shahisti. Zakonisht kërë më pysit i mu, është në a i shahistit, a i gazetarit. Edhe... Kampion i shumë fështi i Kosovës, por thash që është për te i sportit, për arsye të historisë, shembol nëse flasim bashkimin sovjetik dhe betejes Kasparov-Karpov. Kasparov me kalimin e kohës
bëhet një aktivist politik opozitar. Në, po, e ke takuar. Takova në Këshillin e Evropës. E ke takuar në Këshillin e Evropës, është sa interesante. Edhe? Edhe kjo absolutisht e ka... interesante, kështë një ori për Kosovën. Kështë një ori për Kosovën, eftoha së ta vizitoj Kosovën, ta në rastin më të mirë, do të vijë edhe... Ta shaj eftohet në përgjitha institucionet demokratike evropiane, në ligjërata, po. Është një aktivist shumë i madhë kundër Putinit, edhe kundër kësaj Rusie. E cila e ka këtë... Ka vite rresht që është, ka vite rresht që është, që është si, si kundërshtar. Nësa e di jeton për aksime? Nuk e di ku jeton, vetëm e di që është këtë gjë shumë aktiv edhe edhe është gjëjtë. Me këlluan zakonisha? Është kampion i 6 fisht. Me këlluan zakonisha? Edhe kusht ta ka mësu shahun? Kemi një klub me mist, me shok, me... Kë e ke kundërshtari më të fort? Zakonisht... Ndë një nga deputet, jo. Rivaliteti ma... Nuk kemi organizuar këtu kur diçka në kuvend, mirë po... Kjo është tyri regullave i barë dhe luni pari. Ok, unë mendova sa është luet luj i pari. Luj i pari ti, pra. Luj i pari. Ja, ku e ke? Nëse nuk kisha hes, nuk kisha thonë me mundu vete. Edhe me improvizu se pastaj. Provojmë. Në folëm që do tjetë një loj balavacimi. Leta nisim me vendimin e fundit që nuk ka të bëjmë me kuvendin, por që ndërlidhët direkt me gjithë Kosovën, për arsye se është një vendim që mund t'i hapë rrugë Kosovës në antarësim në Këshillin e Evropës, e ajo është vendimi i kryeministrit ose sinjalizimi i kryeministrit me që ka një vendim të mëhershëm të gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit. Solli shumë reagime në planin e brendshëm, kritika ndaj pozicionit politik të lëvizjes vetëvendosjen, ndërkohë që në planin e jashtëm mori më shumë lëvdata, edhe pse periudhës fundit kohore po thuhet që nuk është ndoshta përfundimtarja për çështjen e antarësimit në Këshillin të Evropës. Si e shpjegoni vendimin e kryeministrit? Ky në fakt nuk ishte vetëm vendimi i kryeministrit. Ky ishte vendimi i përbashkët i kryeministrit, i presidentes dhe imi. Aja reflekton unitetin e institucioneve tona në relacion me këtë që për herë të parë unë mendoj e kemi një kriter të qartë sa i përket antarësimit në Këshillin e Evropës dhe për këtë edhe më mirë mund të flasin delegacioni unë të cilin e kemi atje i cili tashe 4 vite që është në Këshillin e Evropës edhe përbët nga Saranda Bogujevci, po kryetari i grupit të LDK-s Arben Gashi, Besnik Tahiri, Ariana Musliu Shoshi, e cila e përfaqëson Partinë Demokratike në këtë delegacion. Dhe unë dua t'i përgëzoj ekipin e Parlamentit Kosovës, sepse kanë punuar vërtet shumë në Këshillin e Evropës.
kanë bërë aktivitet shumë intensiv, kanë takuar vazhdimisht delegacionet nacionale atje, kanë qenë shumë aktiv në komitetet të cilat, për mes cilave funksionon Këshilli i Evropës, atje funksionohet për mes komiteteve bëhet puna kryesore, edhe pastaj për mes takimit me grupet edhe që ekzistojnë atje parlamentare. Nuk janë vetë delegacionet nacionale, po janë EPP-ja, grupi domethënë i partive popullore, janë socialistët, janë grupi më i madh politik në Këshillin e Evropës. Janë pastaj edhe liberalet e kështu me radhë. Mirë po, aktiviteti i delegacionit ton, unë jam bashkangjitur ndonjëherë së bashku me ta. Unë 3 herë kam takuar presidentin e Këshillit të Evropës. 10 herë jam takuar me delegacionet nacionale, së bashku me grupin ton, me këtë ekipin që e kemi atje. Dhe në fund kemi ardhë në gjatë sesionit të janarit të Këshillit të Evropës, të gjithë na kanë thënë një zëri, se është sukses që grupet parlamentare atje, grupet politike, edhe në mbështetje të shumë delegacioneve nacionale, e kanë krijuar konsenzusin që Kosovës t'i reduktohen kushtet në 1. Kushtet tjera pastaj mund të jenë pas fazës të antarësimit, ku Kosova ka obligimet. Një i bje vetëm manastiri i Deçanit, zoti Gonjufi? Vetëm manastiri i Deçanit është në këtë fazë të antarësimit. A jeni sigur për një gjëtë tilë, zoti Gonjufi? Për një gjëtë tilë, e kemi marë konfirmimin e gjitha grupimeve parlamentare, e ka marë edhe zotimin e presidentit të Këshillit Evropës, edhe të shumë delegacioneve nacionale të cilat na kanë thënë që... Qartë, si shpjegohet deklarata dhe intervista e zotit Gabriel Escobar Zëvendësim, sekretarit Amerikan të shtetit, i cili përmend në një intervist, një dit pas këti vendimi që u prit shumë në thojza, shumë se pati shumë reagime, kur tha se ekzistojnë edhe dy kushte, çështja e shpronësimeve në pjesën veriore të Kosovës dhe asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke i cituar, thotë, disa nga shtetet antarë, dhe këtë e përmend Gabriel Escobar një ditë pas takimit me kryeministrin Kurti. Dhe kjo na sjell përsërinë sipërfaqe eventualisht një situatë sikur liberalizimi kur premtohej me demarkacionin, pastaj nuk bëhej me një varfolme, edhe kur bëhej demarkacioni, vendoseshin kushtet të tjera, shtyhej me një, a mendoni që mund përsëritet një proces i tillë? Unë nuk besoj që le të themi Këshilli i Evropës e mashtron Kosovën. Kjo do të ishte... Kanë ndodhur me liberalizim, zoti Gonjufi. Tani, kjo mashtrimi i bie është gogja e rrept dhe e ashpër se fjalë për ta përdorur. Po tash mashtrim do të binte sepse nuk ka pas nevojë më na thon. Këto janë zotime ndërkombëtare. Me këto nuk ka lojra dhe nuk ka hajgare. Unë gjatë vizitës time të fundit atje, isha në janar në Këshillin e Evropës, unë mundova qartë me kuptu se cilat janë kriteret për Kosovën. Dhe grupet politike atje kanë punu shumë që dy kritere mu heqë. Pse? Sepse janë bindur që këto kritere varen nga Serbia. Krimi asociacionit, Serbia mundet me prolongu ato vazhdimisht. Për shambull, thot nuk e pranoj marveshin e Ohrit, zonja Bërnabeç ka deponu letër në Bruxelles, e cila i mohon zbatimin e pikave caktuarat marveshës të Ohrit, cilat janë obligim për Serbinë, janë edhe. Ajo i ka mohu pikat e veta, jo pikat tona, se pikat tona i zbatojmë ne. Po ajo sa i përket pikave të veta, ka deponu rezervë në Bruxelles. Dhe pikërish për shkak të kësoj, ne ua kemi shpjegu shumë gjata, ato kanë qenë diskutime me ditë të tëra. Sa herë kemi shku në Këshillin e Evropës këto 4 vitet, sidomos 4 vitet e fundit. Pra prej vitit 2020, është intensifiku shumë aktiviteti jonë në Këshillin e Evropës. Ndëgjohën e Këshillin e Evropës kam qenë në vitin 2014. Kam qenë kur delegacionin e parë atëherë të Kosovës në Këshillin e Evropës. Kam qenë bile zbashku edhe me ministrin Hoxhaj, kur ishte ministër i punëve të jashtme, zoti Hoxhaj, na u bashkua, e kemi pas një përpjekje vendimtare në vitin 2015, po nuk ka pas shansë, asmena. Pse, atëherë ishte bile gjykata speciale, thonin, pa e themelu ju gjykatën speciale, nuk vjen shprehje, heq, asë një hapë nuk mëni me bo. Edhe, pastaj erdhëm deri këtu, një janar unë për hertë parë, gjatë krejt në bamendjes time, sa e majnë men në Këshillin e Evropës, tash bënë 10 vite,
prej kur, do më thonë, kom shku për herë të parë në Këshillin e Evropës. Gjatë 10 viteve të diskutimeve të mija dhe takimeve që i kom pas me dhjetra, me siguri, në mos mund t'jena me qindra nashta, që për herë të parë këto 10 vite e kom kuptu një kriter edhe ku çështja e Kosovës e reduktohet vetëm në një kriter të qartë. Të qartë. Këto do t'a bëni ju nëse seriosisht mendoni që të votoheni në Asamblenë e Këshillit Evropës. Si u ka përsyje çështja e kodit civil? Se edhe kjo u tha tjetë kriter. Nuk, jo, Këshilli Evropës nuk e ka pas kriter. Po kjo ishte diskutuar më herët. Kodi civil si një mundësi. Kjo ka qenë një për një 6 muaj pjesë e debatit publik. Këto në bashkimin evropian rregullohen këto çështje në mënyrë shumë të ndryshme. Pra nuk ka qenë kusht kodi civil? Nuk ka qenë kur kusht kodi civil, me sa e mbajnë menon, nga ona Këshillit Evropës. Kanë qenë tri kushte në sesionin e shtatorit të vitit 2023. Këto tri kushte kanë qenë, si që për e thoni jo, asociacioni, shpronësimet dhe monastiri Deçanit. Pas diskutimesh të shumë tanë nërmjet vetë grupeve parlamentare atje të këtë asambles, të Këshillit Evropës, është orë deri te përfundimi që sa i përket kësaj të shpronësimeve u qartësu se kjo nuk ka të bëj me vetë ligjin. Po me disa shpronësime që ti po thu janë ka ndodhe në pjesën e veriut Kosovës. Jo, po thot e skobari, për ato jemi sqaruar me bërësin ndërkombëtare. Sa i përket asociacionit, kjo është marveshë në ohërit. Po, asociacionit do t'i këthem në veçanti, sepse ka shumë qështje për ta diskutuar me qëmi. Pra ndaj po them, kjo që e tha zoti Escobar, mu duk si një diçka e çuditshme, e cila nuk është në Këshillin e Evropës, po të cilin e shtoi vetëm zoti Escobar. Dhe kjo më duket që e bëri për arsye se nuk mundi të arrinte një marrëveshje me qeverinë për dinarin, për aspektin e dinarit, dhe më duket që e ngarkoi Kosovën pa nevojë, pa drejtësisht, me disa kritere të cilat ne i kemi te i kaluar në Këshillin e Evropës. Nuk e di si ta quaj, po kjo ishte... Apo bëhet Grenell e Skobari? Apo bëhet Grenell? Ata i përkosin orientimet ndryshme politike, me sa e di. Shë vërtet kjo? Mirë po në... Në përqasje. Mduket që zoti Skobar dalën nga zoti Grenell substancialisht kryesisht vetëm në çështjen e kufirit. Kufirit, në mund... Kjo... Që do thot kjo? Land swap. Që ishte po, kjo shkëmbimi teritorial. Po si shpjegohet kjo? Kurse në çështjet e tjera, mendoj që presioni që e ka ushtruar ai është i njëjtë me zotit Grenell, nuk kam punë. Po përsëri të skenarët njëjta përsëri? Kjo që ti thotë rikthehet shkëmbimi teritorial sërish? Jo, shkëmbimi teritorial, po që mund të ketë implikime në planin e brendshëm zoti Konjufsa të formacionit pushtetit, po qeverisjes edhe shumë çka tjetër. Nuk mu ka dukur, zoti Escobar, që është i thari atyre gjërave, që dhe më thonë për të arritur këto, që synon për dinarin e këto, të ketë ndrem të qeverisë Kosovës. Leti rikëthemi dinarit pas pak me qemi në këtë intervjit që mund flasim më gjatë dhe për këtë mund jam mirë njohës, zoti Konjufsa. Kritika e opozitarve edhe një pjesët mbështetësve të vetëvendosjes, ka qenë se si e lejuat, si arritët ta përbini një qëndrim të cilin e keni patur kundërshtues ndaj manastirit të Deçanit ose ndaj të drejtës të manastirit të Deçanit për të marrë në pronësi tokat nga Apiko dhe Iliria nga dy ndërmarje, të marrë 25 hektarë ose më shumë toka, duke thënë se vetëvendosja e ka luftuar këtë në vazhdimësi dhe tani si është e mundur që të riktheheni në një pozicion të cilin ju vetë e kishit kritikuar. Shumë kusht thotë që ju e keni dhënë të drejtën tani me këtë hapje të rrugës, ja keni dhënë të drejtën manastirit Deçanit ose kishës ortodokse sërbe për eksteritorialitet që të kërkojnë në secilin vend ku i kanë kishat dhe nga ana tjetër, natyrisht situata është e rënduar për arsye se qëndrimin ju e keni patur kundërshtues. Shiko, kjo ka ndodhë edhe me marveshën e Ohrit edhe me manastirin e Deçanit, është një logjikë e njëjtë. Për shembull, më herët na thonin që Zajednica duhet të bëhet, ky asociacioni i komunave sërbe. Edhe kjo nuk u bë kurrë për 11 vite.
edhe në po vazhdon të mos bëhet. Pse? Sepse më herët ishte që kjo duhet të bëhet vetëm për hirt se e keni obligim. Ne logjika jonë thoshte që kjo nuk mund të bëhet, sepse Kosova në këto relacione me Serbinë që i ka, pa na njoft Serbia, do të ishte një instrument kundër vetvetes. Do të ishte mja dhonë në dorë një instrument. Ju besoni edhe më tutje në këta? Unë besoj, po vazhdoj të besoj. Pra, kjo është edhe arsyeja pse s'po bëhet. Kjo është edhe arsyeja pse s'po bëhet. Pse? Jo, Serbia nuk e pranon Ohrin. Serbia nuk e pranon marrëveshjen e Ohrit. Ata po thonë që ata e pranojnë, ndërkohë që po thonë që nuk Kosova e pranon, nuk e pranon substancialisht marrëveshjen e Ohrit. Kosova s'e pranon. Kan marrëveshjen e Ohrit? Po. Ose është duke implementuar. Psha, asociacioni si pjesë e jona, mund të konsiderohet kur Serbia zbaton njohjen de facto. Për njohje de facto e ka dërgu qatë rezervën, që të thash, të Brnabicit në Bruxelles. Domthon, Serbia nuk e ka menen me njohë Kosovën de facto. Që i bjef? Atëherë e vështirëson formimin asociacionit, pibjen. Kjo është shumë e thjeshtë. E tash, edhe e njëjta logjikë është me Manastirin e Veçanit. Manastirin e Veçanit për 9 vite, se në vitin 2015 është marrë vendimi, për 9 vite na kanë thonë bëjeni sepse vetëm e keni obligim. Tash për herë të parë është prej janarit, nuk është bëjeni se e keni obligim, por bëjeni sepse mund të arrini një arritje shumë të madhe. Mm-hmm. Për Kosovën që është Këshilli i Evropës. Që i bie diplomatikisht, kemi përfituar. Që i bie se e ka formën e kompromisit. Po. Nuk bënd të bëhet vetëm si një diçka që Kosova e ka obligim. Pse? Sepse është shumë vendimi dhëmshëm këtë. Mm-hmm. Kjo është vendimi më i dhëmshëm për këtë qeveri që e ka marrë ma mërmenja. Kjo është më i dhëmshme? Së më kujtohet diçka tjetër që ka pasë diçka ma dhëmshme në kuptimin pranimi e... Pranimi asociacionit? Pranimi asociacionit është një diçka që ka egzistu më herët. Po, pa, ka egzistuar dhe kjo? Ka egzistuar si... Po, ka egzistuar, por kjo... Ka egzistuar si urdhëri i gjykatës kushtetuese që i do të thotë si pjesë, si vendimi i institucionit më të lartë juridik në vend. Po, pikërisht për këtë arsye, edhe nuk pas vlerësimit, kjo ishte ajo kuptimi i asaj pse kryeministri tha vendim racional në kohë, sepse e para në kuptimin politik, ajo nuk është marrë në kuptimin politik nga ana e gjykatës kushtetuese. Pra, vendimi po që e ka një dimenzion politik, sepse juristët shohin shumë defekte juridike, e çdo zbrazësi juridike e lën në interpretim politik. Po, unë po thëmë politikisht nuk o morë nga partit. Edhe nuk është ky vendim partijak. Po, ama partit ju kanë akuzuar se i kene shkelur parimet, zoti Konjuksa. Parimet pse, se e kemi kundështuar atë, e kemi kundështuar, unë menaj që do të ishte... do të kishte qenë shumë e pandershme prej partive politike tjera nëse ato kanë menduar se nuk do të nëse nuk e kishin kundërshtu. Evidentse. Pra, unë po mendoj që kemi qenë menaxhuar me partitë politike në kritikën tonë, apo jo? Apo nuk duket ty? Menaxhuar. Nëse menojnë që partitë politike ka qenë më mirë vendimi i AKM-s, me allon 24 hektarë Manastirit Deçanit, ajo do të ishte çmenduri. Kush do të pajtoje me këtë vendim? A keni pasur instrumenta para dalonit, zotë Kullusa? Në 2009-na? Jo, tani po flasim. Ja, tash s'ka instrumente. Tash s'ka instrumente. Atëre i bie që kritika e opozitës, si pas juve, është e pa drejtë. Apo? Jo, kritika... E pa drejtë kuptimin që s'keni patur mundësi të bëni kritika është që AKM-ja është e qeverisë. Po. AKM-ja është e qeverisë. Okej. Tash dikush prej qeverisë, dikush për qeverisë e ka orientu AKM-n që mi dhonë ato 24 hektarë, apo jo? Po. Dhe tash në qëtë kuptim e ka kritiku vetë vendosja. Po. Nuk ka qenë shumë e pandesh. Po. A i keni dhënë drejtë... Edhe tash, vullosja ma e lartë okone institucionit tonë, e gjykatës kushtetuese. Po, kjo vulla i jep të drejtë kishës ortodokse që jo, nuk të kërkoj më shumë të drejta, më shumë eksteritorialitet në manastirën dërshme. Asni centimetr më tokë nuk mund të amaren kishat. Asni centimetr. Për vetë se, Nëse një qeveri, ullet edhe me dorët vetë ja u jetë tjerat. Dhe ju nuk do t'a bëni një gjithë? Dëmonë nuk ka për shkak të këti vendimi qka do t'marin ata. Asë një centimetr të këfare. Po, si kënë vitin 2009, o ullë qeveria ja ka dhonë, edhe gjukata e ka vullosë. Qka mund të bështi? Mund është me shty, pa fundësisht. Edhe me hupë Këshillin e Evropës, mi marë kritikat, me... Qka pa përfiton Kosova atëherë? Dhe më thonë, kjo nuk e prej ka dimenzionin e kritikës tonë ma substancialit që e kemi pasë për trashëgimin kulturore.
që është ajo që themi ne serbizimi i kësaj përzat mesjetës edhe kjo nuk e prek ato. Kjo është kilometër, kjo është 24 hektar tokë për shkak që vetja u ke dhon. Edhe kjo natyrisht që është e dëmshme për Kosovën, në kuptimin e dëmshme pse vetja u ke dhon, në çat kuptim e dëmshme. Se pastaj e dëmshme hapi. Po bie e dobishme nëse antarësohet në Këshillin e Evropës duke e marrë pasi. Po e dobishme nëse për herë të parë po kemi diçka mundësi me vendosën peshore. Kur nuk kemi pas mundësi me vendosën peshore. Gjithmonë ke ka pas me realizu se e ke pas një borxh. Sikur që e keni borxh financiar, ti dush me zbatu ato. Ti nuk ka çka me dhon, kërkosh për ato. Është borxhi i ti. Ditën e mirë. Po për herë të parë, bashkësia ndërkombëtare domon e ka pa që duhet Kosova me marrë diçka për me mujt me bo kompromis. A ishte ky diskutimi që bëhet kokë më kokë me zotin Kurti? A ishte ky që po e marrim vendim të vështirë Albin Glauk si t'ja bëjmë me një varfër? Po, ishte zbashku me presidentin. A e vendosën peshore kështu? Po, e vendosën peshore edhe pastaj goditjet që do të ishin edhe ato që për shkak të kësaj nuk u bë Këshilli i Evropës. Dhe pastaj raporti do të ishte negativ, dhe pastaj kjo do të indikonte deputetët në asamblet mos votonin. Kjo do të ishte një goditje shumë e madhe për Kosovën, sepse ne konsiderojmë që antarësimi në Këshillin e Evropës është njëri prej antarësimeve më të mëdha që Kosova mundet me pas. Për shembull, është një kategori tjetër nëse e krahasojmë me FMN-n, me Bankën Botërore, me këto disa institucione më të rëndësishme në cilat është. Është organizata e parë multilaterale që duhet të antarësohet Kosova. Por në të cilën nuk ka antare jo shtete. Nuk ka antare jo shtete në Këshillin e Evropës. Jo ndo organizata ku kanë antarë ma shumë se sa numri i shteteve të OKB-s. Po Këshilli i Evropës ka veç state actors, janë vetëm shtete. Kjo do ta cimenton të shtetësinë e Kosovës shumë. Pastaj kur e citëm peshore, këtë që ti kjo ndoshta nuk kjo ndoshta për manastirin kishim konsideruar nga ona jon, sikur ne të kishim pa një horizont mjeteve, a muj me luftu ende, edhe a do të mund të afitonim këtë betej, na i qysh, me na i mjetë juridik. Kjo ka shumë... Pak se të kishte hapsir, ne do të kishim vazhdu këtë betej. Absolutisht, po kjo ka shumë rëndësi, prandaj, natyrisht i dham një kohë goxhat të çmuar në pjesën e parë të intervizës. Sot është një vjetori i marrëveshjes së Ohrit, zoti Konjufsa, për simbolik ose jo, 25 vjetori dhe i Rambujes. Po. I nënshkrimit të marrëveshjes në Paris, marrëveshjes finale, që e kishte nënshkruar vetëm delegacioni kosovar. Por unë nuk do dua ndalem të kjo pjesa e dytë, ndonëse për simbolik keni të drejtë përgjigjeni, një vjetori marrëveshje së Ohrit e gjen Kosovën dhe Serbinë në shënjeset kritikës nga shefi politikës jashtme të Bashkimit Evropian dhe i sigurisë Jose Borrell, i cili thotë se detyrimet nuk janë plotësuar as nga Kosova as nga Serbia. Unë po ju pyes ju konkretisht, zoti Konjufsa, a është marrëveshja e Ohrit marrëveshje e vdekur? Marrëveshjen e Ohrit seriozisht e ka rrezikuar Serbia. A është në koma? Është në vegjetim. Në vegjetim? Po, me shprejma e ma bot pak, sepse shpreja e roni ishte. Po vegjetën, le të themi, marrëveshja e Ohrit, sepse Serbia e ka dhënë një goditje, do më dhënë, fundamentale marrëveshjes së Ohrit, kur Zonja Brnabić, që ishte kryeministre e Serbisë, tha që nuk e zbaton marrëveshjen e Ohrit sa i përket obligimeve të Serbisë. Pra, sa i përket njohjes de facto, aja deponoj letër me rezerva në Bruxelles. Për ne, kjo do të thotë që Serbia nuk e zbaton së pari frymën e marrëveshjes të Ohrit. Cila është fryma marrëveshjes të Ohrit? Cila është për ju? Fryma e marrëveshjes të Ohrit, për mendimin tim, është që Serbia me ndryshu 180 shkallë. Që do të thotë kjo? Kjo do të thotë prej një vendi që e ka konsideru si teritori të vetin, edhe prej një teritori të cilin e këqyr vetëm me ushtri, qysh me pushtu sërish, me shëndru konceptin në një vend me cilin kime kriju marrëdhënie miqësore, kime njoft që ai vend ekziston, dhe kemi bërë të gjitha veprimet e njofjes përveç dokumentit letër, që është njohja zyrtare verbale, që nota verbale. Nota verbale. Gjitha tjerat kemi kry. Gjithçka që prodhon Kosova, krejt instrumentarium i vetë institucional,
dokumentacioni, simbolet shtetërore, hapja e misioneve diplomatike. Çka i bën kjo? E zhdoshtë që zyrtarët e Serbisë, presidenti tyre, kryeministri tyre, në orën Kosovë, me pranu këtë realitet, mi a shtrëngu dorën presidentes ton, kryeministrit edhe autoriteteve tjera të shtetit ton, dhe me thonë që tash hapet një kapitull i ri. Kapitulli i të kaluarës ishte kapitulli i turpit Serbis, me genocid, me vrasje, me krime. Ky du tjetë kapitulli i kërkim faljes, i hapjes të mitësis, kapitullit mitësis, edhe i ndryshimit relacionit me Kosovën. Kështu është fryma e marrëveshjes së orit. Pse? Se për shembull, palët thot aty, do të funksionojnë si shtete sovrane si pas kartës të KB-s. Kështu thot aty principi. E dyta, që Kosova kur të antarësohet në këshillë të Evropës, dhe kur të aplikon për mu antarësu, Serbia nuk lobon kundër. Nuk lobon kundër. Por kundrazi, fryma është mi ndihmu Kosovës. Gjithë të cilën e ka shkelur Serbia, e ka shkelur edhe me letrën e Ana Brnabić. E ka shkelur në gjitha mënyrat. E ka pru grumbullimi më i madh sipas inteligjencës amerikane, grumbullimi më i madh ushtarak i Serbisë për rreth kufirit me Kosovën ndodhi. Mas marveshës të ohrit, ata e kanë edhe inteligencën edhe me pamje satelitore, e kanë kontrolu, grumbullimi pej 99-tës, kër ushtria sërbe ka bojt genocid në Kosovë, e ka realizu grumbullimin më të madhë për atë kufirit. Me Kosovën, masi e ka nënshkru, nuk e ka nënshkru. Po thot që e ka pranu. Mas pranimit të marveshjes. Edhe në periudhën e Banskës kryesisht. Edhe në periudhën e Banskës. Që i bie që Serbia është duke parandaluar, Serbia e ka bërë marveshjen e Ohrit të qëndrojë në Norvegjin tim. Por marveshja e Ohrit nuk është vetëm obligim ndaj Serbisë, ose i Serbisë në raport me institucionet ndërkombëtare, me Bashkimin Evropian, me Lehtësuesit, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Departamentin Amerikan të Shtetit, është edhe Kosova. Kosova e ka marrë për sipër asociacionin ta qoj për para zoti Konjusa dhe nuk e ka bërë një gjithë t'il dhe për këtë është duke hasur nga kritika nga Amerikane më i rëndësishëm që ishte ditëve të fundit, zoti Escobar e tutjet e këzyrtarët e Bashkimit Evropian. A pranoni që edhe ju e keni fajnë zoti Konjusa? Zoti Escobar është tërsish në kornizën e zotit Lajçak. Kjo dhe thëtë që zoti Lajçak e ka një qasje e cila është kështu. Pjesën e vetë Kosova do të me realizu tash dhe 100%. E pastaj lena në ju Serbin neve, se na e dim që shmereme me Serbin. Kjo për shambull, kjo qasje e Kosovës i ka kushtu. Muj me t'i thonë, disa shemboj në histori. Dhe shemboj t'janë, zote Konjusa? Shemboj t'janë për pakojat i sarit të zëm, të cilin Kosova e zbatoj në mënyrë unilaterale, edhe Serbia nuk e pranoj planin atisarit, pastaj u hapën sërish negociatat vitin 2011. Pikërish pëse nuk e pranoj Serbia planin atisarit. Dhe na, pikërish pëse jemi në këtë proces, është përshkak që Serbia nuk e ka pranu planin atisarit. Dhe me planin atisarit dhe me apërrim të njërës, dhe të njërës, dhe Kosova mori pavarësin. Po, mori pavarësin. E cila nuk u kompletua në rafqin të nërkomta, po me gjithatë mori pavarësin. Po bashkësia ndërkombëtare nuk mundi ta zbatonte atë që ta binë Serbinë që me njohë pavarësinë e Kosovës. Dhe pastaj u hap një proces i dytë. Po, një proces i dytë. Po, megjithatë, ka procesin e dytë në nivel tjetër. Po, çat çaja fazë po na mundon. Në çat fazë jemi ende. A e kupton sepse kompromiset ishin të shumta. Unë shkruam marrëveshja vitit 2013, e cila e ka asociacionin, u votua me 80 vota në parlament. Pastaj edhe shumë marveshje kështu një nga një, ndarja e drejtësis, gjykata themelore në pjesën e veriut të Kosovës, edhe shumë kompromise tjera nga ona e Kosovës. Po që ka mori Kosova, pas këtyre njohjeve, unë nuk mënej që ka mori diçka substanciale. Kështu që mësimi, cili është mësimi? Mësimi është, ne nuk mund të ecim verb taze, do t'i krymë ne krejt këto, e pastaj të shohim se si bën Serbia. Pra një anshëm nuk do të funksionohet. Jo, do të funksionohet hap pas hapi paralelisht me Serbinë. Përshëndetje, ne e shohim se Serbia po ndryshon diçka në njohje faktike. Atëherë mund të më bëhet drafti asociacionit.
drafti asociacionit. Po? Po, Serbia e zgjell, kryeministër njeriu i cili thot ushtria do të më kthejnë Kosovë, nuk mund të bëhet asociacioni. Sepse asociacioni pastaj do të ishte një instrument në dorën e Serbisë për me godit Kosovën. Pra, ne do të realizojmë këto obligimet edhe vetë që i kemi, jo verb të azive që pse janë obligime, po pse janë ecje së bashku dy shtete në drejtim të asaj që mund të quhet fëqinjësi e mirë. Nëse është armiqësi e këto pezgjedhë Serbia, atëherë kjo do t'i rrisë dyshimet në Kosovë, do t'i rrisë dyshimet në Kosovë edhe për asociacionin, edhe për... Po të bëhe një Serbia cila e nje Kosovën, do t'ishte, le t'themi, një Serbia cila... kërkon falja dhe ndryshon qëndrimin e saj për Miloševićin, për pushtetin e saj, për veprimet e saj në Kosovë, për gjatë gjithë shekullit 20 edhe 19 bile, ajo do të ishte një diçka e cila asociacionit janë ndryshon kuptimin. Ajo do të ishte një instrument, për ime një instrument i disa shërbimeve, e cila nuk... Ajo aktualisht duket dëshirore si planë, si skenar me që Serbia absolutisht është duke, në secilën formë është duke tentuar ta luftoj. Po, veç, ajo është paq dëshirore sa asociacioni. Po, janë të njëjtën pikë. Janë të njëjtën pikë. Atëherë, atë sa është larg ajo, aq është larg kjo. Atëherë pse? Nëse afrohet kjo, afrohet edhe kjo tjetra. Atëherë marrveshja e orit ka qenë një mënyrë. Jo, marrveshja e orit, jo këtë kuptim e ka marrveshja e orit. Po. Pikërisht këtë kuptim që po ta them. Po, mosbatimi i bie që pas ka qenë komuniteti ndërkombëtar, Bashkimi Evropian Shtetit të Bashkuara të Amerikës të mashtruar në atë moment. Po nuk është Kosova. Po them që Kosova, po dy pa. Zbatuese e njëanshme marrveshës së orit. Këtë duhet ta kuptojmë. Absolutisht jo. Nuk edhe i bënin qaf Kosovës për biznes e mendoni që do ta bëjmë ne njërë të njërë. Jo, janë dy palë. Po, dy palë. Dy palë, nuk është një palë. Po, pala sërbe, apo më të regani cilat veprime i ka bu? Pala sërbe ka ngecur në veprime dhe kjo duhet thuhet. E, po, duhet të adresohet, e që shtecim tash? Po, që shtecim? Që shtecim pash. A do të ishte shenje mirë si kur bërna bici të tërhiste atë letrën që më të zbën? Pas asojt fillon të diçka me njohin de facto të Kosovës? Po. Kjo do të ishte, do t'i hapte rrugë, zbatimit marrëveshjes tore. Po, si të shpjegohet tani thirrja dhe qëndrimi i zotit Deskobarit, cili thotë që Kosova, populli i Kosovës është në marrëdhënie shumë të afërta dhe natyrisht këto marrëdhënie shumë të afërta nënkuptojnë një lidhje të jashtëzakonshme ndërmjet dy popujve, amerikan dhe kosovar, përderisa nuk vlen e njëjta për aktorët, për qeverinë e Kosovës, për kryeministrin Kurti, për cilin thotë se ka probleme substanciale të komunikimit, thotë se nuk ka zgjidhur as takimi i fundit dhe na sjellën një situatë të vështirësuar dhe me kë na sjellën një situatë të vështirësuar me partnerin më të rëndësishëm që e ka Kosova, me Shtetet Bashkuara të Amerikës. A nuk ju brengos kjo zoti Konjufsa duke e ditur që një zyrtar i rëndësishëm amerikan po thotë që së situata mirë? Jo, kjo është shumë brengos se, po me të vërtet nuk arri me kuptu krejt pse dinari i Serbisë më shkaktu këtë problem. Nuk është dinari i Serbisë, ai po thotë është çështja e vendimeve të njashme dhe të pa koordinuara, të pa studiuara, të cilat kanë sjellur një situatë të vështirësuar tek minoriteti serb, sidomos në pjesën veriore të Kosovës. Thotë se mbron po tash dëgjon dhe legitimitetin e vendimit, po thotë kjo është dashur të jetë e koordinuar. Si filloi kjo? Kuptim. Kjo filloi me 5 nëntor, me 5 nëntor të vitit 2022. Po. Domthon tash po bën një vjet e gjysë. Një vjetë e gjysë. Para një vitë e gjysë... Jo, vendimi për dinarë nuk është një vitë. Jo, kjo filloj me që pëthuti me të njënsh, me veprimet tona. Ku filloj kjo? Kjo përfaqësuesit e qati minoritetit sërbë, që pëthuti? Përfaqësuesit e minoritetit... Po, dhe mund, është existent minoritetit. Po, dhe pëmorëm qatë që pëthu, se përdu me morë si argument. Si bashkëbizitim, oke. Si argument, i patën përfaqësuesit e tyre dhe i patën pushtetin e tyre lokal. Lokal. Çka vendosen ata? Ata vendosen me ndëgju Vučićin. Edhe vendosen me dalë për institucioneve të Kosovës. Edhe me fillu... Edhe policia dhe krejt. Ka qenë shumë e rrezikshëm një akt për me vendosë Kosovën para një aktit të kryer të shpallis e autonomisë. Të shpallis e autonomisë. Hapi parë ka qenë autonomia, kurse hapi dytë me Banjskën, sulmi armatosur, edhe aneksem. Hapi dytë ka qenë aneksem. Kurse hapi parë,
autonomi de facto e kryere sërbe atje të instrumentalizuar nga lista sërbe dhe përmesoj pra përmes Vučićit. Ta Qeveria e Kosovës, kur mbetën institucionet e thota, i ka pos dy rrugë. Ose më ullë me Vučićin, me pyt që ka pëdën, ose me zbatuna kushtetutën tonë. Cila është kushtetuta jonë? Kushtetuta jonë e thot edhe ligjet që, kur atje japin dërheqje, kryetarët e komunave, shpallën zgjedhjet e reja. Kur u shpallën zgjedhjet e reja dhe na veprum me kushtetut, sërbët, lisa sërbë nuk deshti me marë pjesë. Që i bje ta vendosë pikpyti legitimitetin e atyre zgjede. Po, e tash, am të regon të mu qëfar veprimet njashme janë qëto? Po, si shpjegoj, zoti Konjufsa, të shkoj një shqiptar ti drejtoj aty, ti drejtoj populatët që është 99% sërbe? Si shpjegoj kjo? Në rrashin legitimitetit, sepse ju e dini që demokracia nuk është vetëm procedurë. Jo. Për te i procedurës. Demokracia është edhe respektimi drejtave. Po, është për te i procedurës. Po, absolutisht. Po, nëse ti nuk e respekton demokracin dhe nuk del me votu, nuk më nëshme pas pushtetin që e dëshiran. A, shështu? Po. Është princip universal. Është i shteteve. Ti, nëse për shambull e nënçmon demokracin, ti nëse e lufton demokracin, nëse thu ti nuk kom e pas këtu pushtet fare, sepse kështu po vendosim ne. Dhe kur janë zgjedhjet, ne i bojkotojmë ato, ne nuk do të dalim fare me votu, nuk më nëshme thonë pastaj nuk po më pëlqen ai kryetar që zgjedhjet. Po, vetëm ka metoda tjera të komunikimi që mund shpijen tek një situatë, apo ju mendoni që i keni harxuar gjithë? Dy herë shteti i Kosovës ka bu kompromis, i ka thyrë rregullat e veta të KCZ-s, për mja mundësu sërve me marë pjesë në zgjedhje. Dy herë. Edhe bashkësia ndërkombëtare nuk ka mujtë mi bindë sërt me marë pjesë në zgjedhje. Është e vërtetë. Unë kam zoti çfarë veprimet njashme janë këtu? Po, a mund ti quash veprimet njashme këtu? Po dua të citoj një kur janë shtirë krejt këtu mjetet, çka bën ti? Qartë. Çka bën ti? Organizon zgjedhjet. Qartë. Po dua çka është obligimi i sërve? Obligimi i sërve është me dalë me votu. Po. S'po doin me votu. Atëherë kanë me pas kryetar shqiptar. Po. Se kandidat po ka shqiptar. Si ndëshkim kryetar shqiptar? Jo si ndëshkim. Jo si ndëshkim. Po si zbatimi kushtet të qmërisë dhe imi. Si domës dëshmëri. Po e marë, po e citoj një zotri i cili është shpesh në studion time në politiko, është sërbë që vjen me prejardhën nga Gjakova, por jeton në pjesën e Mitrovicës e Verjot, që nga periuda e pas luftës në Kosovë, zotri Branislav Kërstiq, i cili shpesh në debatet në cilat ka mos pajtime serioze në politiko, thotë zotri Konjufsa se po shkilen drejtat kolektive të sërbëve. Përmes veprimeve të institucioneve të Kosovës në dy vjeçarin e fundit. Cilat veprime? Zgjedhjeve, prezencës policisë. Zgjedhjet janë këtë legjitime dhe bashkësia ndërkombëtare. Legjitimet ju nuk pajtoheni që janë legjitime ligjore, mund të jenë, po kanë legjitimitet të sunguar, zoti Konjufsa, dhe për këtë besoj që pajtoheni, apo jo. Prezencës policisë të tepruar atje. A është përgjegjësi e qeverisë të Kosovës që na këto nuk kanë legitimitet apo atyre që s'kan dashur me votu? Meqë ata edhe ekziston një pjesë e madhe shikuesve edhe që janë edhe serb të atje që na shohin dhe e shohin paraqitjet e ti, si do të përgjigjesh një serb? Po, duhet ta kuptoj unë. Vërtetun e duhet ta kuptoj pse po ka dhunim të drejtave të serbëve, çu shpej interpretoni. Shembull heqja e tabelave, heqja e tabelave. Sfundi. Si ajo duhet të bëhet me lezë. Jo heqja e Putinit, se Putini natyrisht duhet hiqet. Po, fra. Edhe kjo ndodhi. Po heqja e fundit e tabelave, probleme me qirilicë, e shumë çka tjetër, për e cila është për serbët, natyrisht është bazike. Dhe kjo është konsideruar si shkelje drejtave kolektive. Një përgjigje në raport me këtë kritikë që vjen jo vetëm nga pjesa e listës sërbska, por edhe nga kundërshtarët e listës sërbska, që duket periudhës fundit kohore, zoti Konjufsa, të cilët ta kanë gjetur një gjuhë të përbashkët, ta shohim Prishtinën, institucionet e Kosovës. Të gjithë ata që e kritikojnë këtë çësje, janë një tharë të konceptit se në atë pjesë të vendit nuk duhet me ekzistu asnjë miligram i autoritetit qendror. Po na me kushtetut, shtetin e Kosovës e kemi kogjë qëndrorë me kushtetut. Apëtën, qeveria jo nuk o qeveri e decentralizuar. Qeveria e Republikës Kosovës, institucionet, për nga formati që e ka, organizimi kushtetusit shtetit, është kogjë qëndrore. Edhe komunat kanë shumë kompetenca,
Po shumë mire ndame dimenzioni i aspektit lokal të autoritetit pe ati qëndror. Dhe gjithë shka që ndërmerë qeveria, në kuptimin qëndror, tash nështë ta mund të kritikuhet vetëm për një arsye. Që nuk ki kryetar të komunave atje, i cili është votu në mënyrë masive pe i sërve, i cili kishë me qenë partner, mullë bashkë me qeverin, edhe me thonë, qësh buhen tabelat këtu? Qësh pibojmë? Qësh është ligji? Hajde, ulem e shqyrtujmë, e kryojmë bordet për bashkëta, komisione, të shajave, të komunikacionit gjuës, zbatimit gjuës e kështu me radhë. Amo qeveria nuk mundet me zërë mi pas partner sërbë. Ta është ka ndryshuar procesi, ta është ka ndryshuar, në qëfar kuptimi ka ndryshuar? KCZ-ja e ka shpall procesin e peticionit, peticionit si që duket mund të ketë sukses. Dhe të ketë zgjedhje të reja. Po, fral e zgjedhje të reja. Ta është ata po thojnë, duam të marrim pjesë. E ta është kjo, le të themi, ja jep një drejtim të ri, krejtë procesit politikë. Hipotetikisht, po e zëmë, zgjedhjet bëhen, organizohen atje, zgjedhën kryetarë të ri, kryetarë sërbë, shkojnë aty dhe heqin flamën e Kosovës. Flamonin e Kosovës, është e paletshme. Po, cili do t'ishte efekti atërë, që u arritë për këtë periud kohore, zë diko njusë. Efekti është që ata, kur hynë në zgjedhje, edhe pranojnë shtetin e Kosovës, edhe hynë në këtë zgjedhje, nuk mund t'ashtë me thonë zgjedhjet për pranojnë, e simbolin e aty në zgjedhjeve dhe të shtetit nuk pranojnë. Ta, kanë ditur ta bëjnë, zoti Konjusa? Po, kanë ditur ta bëjnë, po kjo na ka sillur këtu. Dhe po qënë gjithmonë në ngërç. Cila është zgjidhja? Zgjidhja është pranimi realitetit Kosovës. Pranimi shtetit Kosovës. A do të mbrohet flamuri? Do të mbrohet me çdo kusht. Me çdo kusht? Do të mbrohet, që të mos higjet. Kushdo qoftë që është... është simbol shtetërore dhe ajo është... Dhe të themi obligative për komunat me pas flamurin e Kosovës. Si do të gjendet zgjidhje për dinarin, zoti Konjuks? Për dinarin do të gjendet një zgjidhje nga ana e qeverisë e cila e bind bashkësinë ndërkombëtare se në të gjitha procedurat praktike të mënyrës se si ata i kryjnë obligimet e veta, i marrin parat, nuk ka ndonjë efekt dramatik në jetën e tyre të përditshme. Kjo do të jetë çësia dhe principi. Tash çu shëgjejnë ata, është se... Zoti Escobar tha i ka propozuar, ka dhe vendosur 3-4 propozime të ndryshme kryeministit. A ju ka njoftuar kryeministit çfarë propozime janë? Jo, nuk kam pasë rastin më taku enkas me kryeministrin për mi shqyrtu propozimet e zotit Escobar këto dit, por... A besoni që do të gjendet zgjidhje që eventualisht edhe të ketë një situatë më të favorshme në komunikim me minoritetin sërbë këtu, por edhe të ruhet partneriteti i rëndësishëm që është me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mendoj që ka hapësirë për këtë, që edhe të mund të vazhdoj të ndërtohet edhe një radhë tjetra, sepse unë mendoj që qeveria ka një hapësirë që të realizoj qëllimet jo të vetat, po qëllimet që janë interes bazik i vetë popullit Kosovës, i vetë shtetit Kosovës, ajo që është egzistenciale për neve, e egzistenciale për neve është uniteti i shtetit edhe konsolidimi i shtetësis, me forcu shtetësinë e Kosovës. Pastaj kjo, mendoj që mund të bëhet edhe duke ullë me partnerët tonë, duke nda shumë a shumë me ta informacion, se cilat do t'jenë veprimet tona, edhe aty ndoshta ku hasë shorra në gusht, ndoshta me mendu pak ma zgjidhje të cilat po janë të cilat... Shorra në gusht ka hasër me zotin Escobar? Po, dikun po e quaj gusht... Escobar po thët nuk është komunikimi... Shorra në gusht, aty ku du më thonë reagimi i bashkësinës ndërkombëtare është atë që i malë, sa që, du më thonë, në Kosova bëtë edhe teme medjave botërore. Vetëm qatë kuptim, po thëmë, për qeverinë me mujtë mi evituat. Escobar po thëtë problemi nuk është vetëm me Amerikën, për është me gjithë partnerët transatlantikë. Thëtë Kosova ka problem me bashkim evropian, ka problem me mbretërit bashkuar, ka problem me Fransë, ka problem me Gjermani, ka problem me Shtetë Bashkuarat Amerikës. Ma dje tha ka problem edhe me fqinit, e përmendi edhe Shqiprinë dhe raportin
me zotin Rama. Kaç keç e keni sjellur punën zotit? Pa, se di, nuk on mund për shembull, nuk mund të them ashtu në mënyrë universale. Dhe unblock me i fut gjitha shtetet. Por shau on mendoj që me Britaninë e Madhe kemi të shkëlqyeshme, domthon kemi raport të shkëlqyeshëm. Edhe mendoj që vizita e sekretarit jashtëm ish kryeministrit Cameron ishte vizita më e mirë e jashtme ndonjëherë që e ka pas Republika e Kosovës pas pavarësisë. Nga në planin britanik. Më e fuqishme. Njëra për vizita më e fuqishme që më kujtohet mua për vitin 2008. Po, absolutisht. Me mesazhe shumë të qarta për Serbinë, me një mbështetje të parezerë për shtetin e Kosovës. Domethënë tash edhe mes shteteve po ka dallime. A vëdhen cila, po mu më duket që mas shumë ti Kosovës i ndihmon pikërisht këtë qëndrimi britanik. Po. Nëse në rrafshin britanik diplomacisë britanike në Kosovë ka qëndruar edhe William Hague, si ish ministri i jashtëm, Robin Cook gjatë periudhës pas luftës, kishte ardhur atë bot princi, tani mbreti Charles. Ka dhe kryeministri prezidenti ja ishin disa herë. Zoti Tony Blair padyshim kryeministri. Unë ende nuk kam pas vizitë zyrtare atje, po besoj që ndoshta do ta bëj edhe unë një ditë, po marrëdhëniet janë shumë të mira. Marrëdhëniet janë shumë të mira. Po i bie që Kosova është rreshtuar me Mbretërinë e Bashkuar dhe jo me Amerikën. Jo, nuk mund të them ndoshta ashtu, por mua po më duket që Britania nuk është drejt për drejt kështu në kornizën e Zotit Lajçak. Sepse është në Bashkim Evropian. Kurse Zoti Escobar po, Zoti Escobar e shtyn konceptin e Zotit Lajçak. E rrezikshme pak Zoti Konjuksa, në këndvështrimin tim në këtë bashkëbisedim që jam duke zhvilluar të krahasohet Escobari me Lajçakun. Unë nuk menoj që Zoti Escobar ka një agent veçantë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka agent veçantë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si s'ka agent veçantë. Në raport me vizitat e tij në Kosovë dhe me çka don me shtypë përpara, ai don me shtypë përpara atë që është ky koncept i amerikan që bëj është në udhëheqje të dialogut. Kurse Zoti Escobar e shtyn përpara atë që e specifikon Zoti Lajçaka. Kjo i bie Zoti Konjufza që Escobarit i subordinohet Lajçakut, e Lajçaku është i shpejtë. Jo ti subordinohet. Prej kur e ka lëshu deklaratën në vitin 2011 kur kanë nisë negociatat, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë thonë, kjo është kornizë evropiane e negociatave. Dhe e mbështesim. Amerika e shtyn përpara, e mbështet. Po. Amo, unë kam problem me këtë kornizë, zotit Lajçak. Këto është shqetësim. Lajçaku është kundër Kosovës? Lajçaku është shumë i njashëm. Është me Serbinë, po i bëjmë. E mbështet gojë shumë këtë koncept. Po Escobari i bje që nëse e mbështet Lajçakun, i bje që është me Serbinë. Zoti Escobar gojë shumë e mbështet, do më thonë, këtë drejtim të cënë e ka specifikuar zotit Lajçak. Apo futemi në një situatë krize të raportit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Edhe me vetë këto që... Jo, nuk menoj, këto menoj që regulohen shumë letë. Si? Po si, në kuptimin që qeveria tash menoj që e jep një drejtim kësti procesit politik. Procesi politik tash edhe me zgjedhjet që janë natë pjesë, e merë një drejtim. Pastaj është në bashkësinë ndërkombëtare se sa është e aftë me bindë Serbinë, që Serbia vërtet mi u kthy marrëveshjes së Tohrit edhe me tregu njohje de facto për Kosovën përmes veprimeve të saj. Zotë Konjusa, vetëm nëse flasim për raportin e Kosovës me partnerët ndërkombëtar që është me Shtetet e Bashkuara të Amerikës fillimisht dhe me Bashkimin Evropian, krijohet një iluzion tani kur po diskutojmë këtu apokaliptik, si është e mundur Kosova të vijë në një situatë e sankcionuar nga Bashkimi Evropian me masa, jo me sankcione si sankcione, por ka masa. Për Kosovën nga ana tjetër edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po çse e bëjnë një gjë të tillë dhe Escobar tha se vizitat nuk po ndodhin tek partnerët e rëndësishëm tek Kosova, pra me zyrtarët e rëndësishëm nga si rezultati i kësaj, po i bie që Kosova të jetë e izoluar zoti Konjufsa. A nuk ju shqetëson kjo? Po më shqetëson, por kjo po ndodh për shkak që Serbia vlerësohet më e rëndësishme. Dhe kjo nuk është e ndeshme me Kosovën. Këto ka shumë reagime, shumë zëra ndërkombëtarë që e thënë këto. Eurodeputetët, e thonë vazhdimisht, Parlamenti Evropian është institucioni më miqësor që e ka Bashkimi Evropian. Po kush po na mbetet neve? Institucioni më miqësor. BE-n e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kush na mbetet neve? Jo, kush na mbetet neve? Do të thonë, unë mendoj që këtu mediat e dramatizojnë pak më shumë se është dramatizuar, tani është ai zotëria që dramatizuar se ndëgjon. Po flet troç zoti Konjusa. Një njeri, ju do të më lexoj, mendoj çndrimet pak më mirë. Mendoj që
Në relacion me shtetin e Kosovës, është e bardha në zezë. Në relacion me shtetin e Kosovës nuk ka kur fa lëvize sa i përket mbështetjes të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe këtë e thonë në dy kategori, me shtetin dhe me popullin. Po, me popullin është shumë mirë, me individet të tash, me qeveria është problem. Popullin, është me ju. Nëse e ki mirë me popullin. Po. Populli zgjedh drejtuesit e shtetit. Po. Populli zgjedh drejtuesit e shtetit. Ato kjo populli. Po jo domosdoshmërisht do të thotë ajo që populli dhe drejtuesit e shtetit janë një, në kuptimin e demokracisë, e cila vullnetin qytetar, e cila është pikë e sovranit. Nominalisht. Amo pikë e sovranit është. Sovrani, sovrani ja delegon demokracisë themelimin e institucioneve. Edhe themelimin e institucioneve e zgjedh qeverinë, qeverinë e cila mendon që me hy dinart me thas në mënyrë fizike për i servisë është gabim. Edhe tash e merë qatë vendim. Nështa o dash mull mënyrë ma specifike krejt me janë shpjegu Shteteve të Bashkuarat Amerikës, por qeveria jo ndështa ka menu që kjo do të ishte në interes Shteteve të Bashkuarat Amerikës. Edhe e ka morë vendimin shpejt. Tash ky vendim po kritikohet tash. Ky vendim po kritikohet. Po nuk menoj që kjo i prish marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nat mos që ti po e dramatizon. Jo, unë s'po e dramatizoj, zoti Kënusa, sepse po e, nëse po e dramatizon dikush, po e dramatizoj ka zoti Escobar. Sa ai është duke thënë publikisht këtë, kjo është e bardha në zez. Ai po thotë që raporti është keq o zotri. Po thotë raporti dëgjoje partnerët që janë më të rëndësishme, thotë sepse partner më i rëndësishëm thotë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë menoj që fjalia e tij e cila në mënyrë më përmbledhëse e shpreh ato që po dallon pe teje është se relacionet tona tha kanë sfida. Kjo menoj që është shpreha që duhet më përdu. Po unë nuk duhet të ta marrë atë shprehjen e se dramatizo me shprehje tjera nuk ka nevojë. Unë po e citoj, domthonë kanë sfida më. Kanë sfida dhe ju mendoni se kanë sfida, në çfarë kuptimi? Qeveria e merr një vendim, menon që jo mirë për Kosovën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës thotë që për çdo vendim veri, do të ulem edhe të bisedojmë bashkë. Unë menoj që qeveria mund ta bëj këtë në të ardhmen. Nuk është kurfar problemi. Mund ta bëj dhe do ta bëj, besoj. Dhe ju besoni që raportet do të gjeni ose do të ketë një moment kur raportet do të përmirësohen. Veç të u përmirësu kanë më shku. Me çka? Me veprimet e qeverisë, e cila është shumë konkretisht? Ma shumë tash, sepse mendoj që qeveria dhe mësën prej kësaj në për cilën kalon. Mësimet, gjdo qeveri mësën. Edhe demokraci pat vjetra, që përshamo e demokracia amerikane, me ato sfida që i pat me 6 janar. Është demokraci mbi 200 vjeçare, por vazhdimisht mësën prej vetë vetës edhe prej. Edhe ne, mendoj që mësojmë në për këto në për cilat kalojmë. Kjo për dinarin ishte, do më thonë, një e veçantë, se ku mund të përfundosh, ndoshta për qeverinë është dogë vendim i vogël, pse se vetëm ndalet valuta e Serbisë në kuptimin e transakcioneve. Kjo duket lehtë në kuptimin teknik, po pastaj i prodhoi do konsekuenca që ndoshta as qeveria nuk i ka mendu, por asun nuk i ku mendu. Po, kjo apeshe, politika është kështu, domthonë. Është tipike për politikën. Do duhet ndalem edhe tek një citat i zotit Escobar, sepse po shoh që i ndal të disa të tjera të nuk po i përmend, po kjo është pak më e vjetër si citat, edhe pati shkaktuar goxha shumë buj, tha nëse nuk e bëjnë këta zotrit që janë në pushtet asociacionin, mund ta bëjmë me partnerët alternativ. Tani këta partnerët alternativa mund të rikthehen përsëri në skenë, zoti Konjusa, dhe a mendoni që një skenari të tillë do të mund të jetësohet në Kosovë në një kornizë të tillë që është aktualisht qeverisë edhe në një sistem të tillë ndërkombëtar? Po, unë mendoj që vetëvendosja nuk është e përjetshme në pushtet. Zgjedhje mund të fitë dikush tjetër. Dhe më thonë nuk... Nuk folëm për zgjedhje, folëm për partner alternativ pas zgjedhje. Ja, asociacionin mund të krijojë vetëm qeveria. Zgjedhurit, që e kanë besimin e popullit. Pra nuk mund të kërkohet dikush tjetër që të krijohet një skenar siç kishte ndodhur sot 3 vjet më parë? Po, po, atëherë... Sot 4 vjet. Atëherë pretendimi ka qenë që ka qenë qeveri legjitime ajo. Po. O zgjedh me 61 vota. Po.
Po pastaj gjykata kushtetuese zbuloi që nuk kishin qenë 61. Sepse njëri prej deputetëve kishte nuk kishte pas qenë deputet realisht. Nuk kishte pas qenë. Po se se kish po le po tash gjykata e këto procedurat juridike që shiko Kosova. Po pikërisht për çfarë arsye, amo nuk ka shumë me bë asociacionin zoti Hoti pe opozitës. O dosh më bë kryeministër për më shumë me bë kështu do të jetë gjithmonë. Vetëm me qeveri, me s'ka partner alternativ. Jo, partner alternativ janë kur ata bëhen qeveri. Ata bëhen qeveri, votohet në kuvend me 61 vota, edhe ulet një qeveri tjetër e bën asociacionin. A mund të shkojë në zgjedhje kjo situatë, zoti Konjufsa? Nuk e përjashtoj. Do duhej. Nuk e përjashtoj. Nuk e përjashtoj. Se tani jemi futur në vitin po pra, e fundit të bie. Po, është zgjedhore dhe nuk e përjashtoni si mundësi. Nuk e përjashtoj. Por a mendoni që do të ishte e shëndetshme që të kërkohet një rilegjitimim? Nuk është e shëndetshme. Për shembull, sepse u provua me zotin Grenell, ju kujtohet juve, edhe nuk pat ndonjë efekt pozitiv. Përveç se që vetëvendosja i fitoi 51%. Por nuk pat efekt tjetër, po mendoj. Sepse qeveria urzua, gjykata kushtetuese e delegjitimoi, Kosova e mori edhe një goditje në kuptimin e kredibilitetit institucional, se nuk është serioze mi ndodhë një vendit që nuk e paska ditë që ka zgjedhë qeveri jo legjitime. Nuk është mirë kur shkruhet për raportin ndërkombëtare, apo m'kupton. Kështu që Kosova ka lënë nëpër sfidat mëdha, më kujtohen ato në vitin 2020 ishin të gjitha. Prej marsit kur urzua qeveria deri në dhjetor kur urzua qeveria Hoti pastaj përmes gjykatës kushtetuese. Këto ishin peripeci edhe cilat nuk janë të shëndetshme edhe nuk kështu që unë nuk besoj fare që koncepti i zotit Escobar është për me ndru pushtetin në Kosovë. Po, ne po marrim hipotetikisht, për shembull nëse bllokohet situata, opozita po kërkon zgjedhje në një moment të tillë, po kërkon ju unë nuk jam kundër zgjedhjeve. Unë nuk jam kundër zgjedhjeve. Zgjedhjet do të zgjedhin ndoshta shumë gërshë në situatë. Çka mund prodhonin shembull zgjedhjet e reja? Po nuk mendoj që prodhojnë shumë gjëra diçka ndryshe prej që janë sot. Nuk mendoj që në kuptimin e, unë po flas vetëm kuptimin e strukturimit të skenës politike, të forcave. Kështu që eventualisht kërkoni duket sikur vetëvendosja, duket sikur mund të jetë fituese e zgjedhjeve. Po. Edhe del subjekti i parë, pastaj të tjerët. Dhe dilema më e madhe e këtyre zgjedhjeve është çfarë do të ketë, do të ketë pushtet siç është sot, informacionin e sotshëm, apo do të ketë qeverisje me koalicion. Kjo është dilema më e madhe e zgjedhjeve. Dhe ju e favorizoni? Kjo është dilema më e madhe, kjo është dilema më e madhe sesa kush është fituesi i zgjedhjeve. A do ta favorizonet një koalicion? Më e madhe është a me koalicion apo pa koalicion? A do ta favorizonet një koalicion? Un po rezervon të shprehem kaç herët për kaç herët për personalitet i rëndësishëm në lëvizje vetëvendosje, keni fjalën tuaj. Shembull, por unë mendoj se shansat për shansat mes koalicionit apo pa koalicion janë plotësisht barabarta 50% me 50%. Favorizoni dikë për koalicion zoti komunist? E tash më janë nisë me fol me emrat partive politike do të ishte shumë e pandershme. Jo, do të ishte shumë po tut na mos të eksplodon atë të pastaj në portal kur të çet shpejt klikime. Po? Po, kështu si po. Ka frika, juaj? Po. Me Emri Krasnishin, me Ramush Haradina ose Lumir Abdigjikun. Apo zëshiron? Zëshiron, okej. Mos më ngushto këtu. Okej, pra gjithçka është e mundshme, zgjedhjet mund të ndodhin. Unë kam edhe disa pyetje në mbyllje të kësaj interviste që është pak më e gjatë, por është besoj e mirëseardhur. Edhe për shikuesit, si e shihni rolin e presidentes Kosovës në këtë situatë të vështirësuar politike? Ajo po cilësohet nga zoti Escobar si ruajtja e marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po shumë mirë, domethënë po e shihni edhe ju se nuk është ashtu si thuhet. Po thot me presidentin, jo me kryeministrin. Po ndoshta edhe me mua thot. Jo me juve se ka thënë. Po mirë, s'um ka taku, po nëse ka thot edhe mirë, po peshini ju, domethënë shumë ma një mozaik, një mozaik i cili e ndërton edhe e runë, e mirëmban marrëdhënien e mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria, ta qeveria ndodhet në do
në do ju duhet me kuptu, qeveria ndodhet në do situata ma cikleshme vetëm për një arsye. Qeveria është në këtë vend që merë vendime. Po, është qeveri. Edhe e qelë situatën, kryen situata të reja. Në ato situata të reja që i kryen, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë e kom thënë edhe në misionet të kaluara, ne e mirë kuptojmë shqetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E mirë kuptojmë? Po pse? Sepse ka të bëjë me sigurinë. Po. Me sigurinë. Çdo veprim në pjesën e veriut të Kosovës, nga ata shihet që, nga një kontekst rajonal edhe kontinental evropian. Mm-hmm. E keni Bosën, që tash është shumë me tensionet më të larta, në shta prej 1995-ës. Ta shkëpej Dejtonit janë tensionet më të lalta. Shtetet e Bashkuara janë detyru forcën e tyre ajrore me tregu mbi qilin e Republika Sërbskës. Mbi qilin e tyre, për me tregu që ata nuk e lejoj një shkëputje. Kurse Zotit Dodik po dojnë me bo me zdo kusht këtë shkëputje. Edhe me bashku Republikën Sërbe me Sërbin. Kështë që atje nëse ndodhë tash veri ju ishte Banjska, veri ju ishte Banjska sulmi terrorist që erdhi nga Serbia, dhe tash ata i shohin gjitha këto, edhe e shohin që një shkëndi mundet me krejt rajonin e Ballkanit me qitë prej kontrolit. Kështë që kur ata thonjë, tash ata dhe dinarin e shohin nga kjo perspektiv. Na e shohim si valutë e transakcionit, po Amerika ka nuk e shes si valutë transakcionit. Amerika e shes si një se një diçka e cila mundet mu keqë përdor, atje me ndodhë nëjë protest, protesta detyrohet me mobilizu policin për menol protestën, e në policia, kur përbollet me protestusit, atje mundet me konaj terrorist, e nëjë terrorist mundet me gjumë polici, e kur të vdes nëjë polic, mundet situata me dalë për i kontrolit. Qartë. Pra, dinari nuk o vishë dinar, po. Për Amerikën. Dinari është shumë ma shumë se dinari. Po. Po, na e shohim si dinar. Na e shohim si dinar, na e shohim si valut e cila pe struktura paralele keq përdoret, futen miliona e miliona dinar me thas, me kombi, pe i Sërbis, edhe Sërbia i shpërndone për familje. Struktura paralele ndajnë edhe euro. E tash qysh me gjithë këtë drejt peshim edhe këtë. Unë mendoj që qeveria e gjenë edhe mundet me gjithë, ka hapësirë me gjithë. Flasim komunikim me drejtësin pak, zoti Konjuse, në rastin tuaj për hedhjen e gazit lëtësjelës edhe... Mu më bo bëllë, po rrimë sa dush. Po, absolutisht po. Unë i kam edhe për ta përmbyllur, tamam. Se u vorë një orë dhe shumë. A më nëjë që drejtësia ka përseu pak për te i limiteve në rastin tuaj me gazin lëtësjelës? Ndëgjo... A u a fali pak? Unë mendoj që jam i pafajshëm. Për kauzën? Për kauzën. Pse, sepse jam i binën që jam i pavajshëm? Pse, sepse jam i binën që veprimi im të cilin e kumë bo, nuk është veprim për me dëmtu dikën, nuk është veprim teknikaj. Aja është veprim për me nalë një diçka që në cilin kom besu që është e dëmshme. Tjerë ishë ndënuar, zëtë? Në qatë moment. Tjerë kolegë tuaj? Gabim është i ndënu. Po, tani, cili është standardi? Kjo është ai? Unë menej që nuk është dosh më dënu. Okej, kjo është e qarë, po standardi duhet plëtsohet. Pse, sepse unë, kërë këmë buat veprem, unë nuk jem njësë me bo një krem. A më tënë, nuk jem njësë me bo një krem. Tash, ona tjetër është kjo, a më ka befasu vendimi gjugatës, më ka befasu. Keni pritë të dënoni? Pse, po. Keni pritë të dënoni. Pasaj do të jepni dërheqje prej kryetarit kuaj? Jo, nuk do të jepja dërheqje. Si dënuar? Do të jepja dërheqje nëse kisha mendu që është krem. Atëherë njeri ju do të jep dërheqje. Po. Këti lider shumë në përbotë cilë të kanë bo veprime politike, kanë veprim të rika 40 vjeqare, 30 vjeqare politike, bile kanë gju, jo vishë, gazë lëtësjelës, po dësene tjera, e në konë lider botëror, për ato s'ka lidhja ja, po du të me besu në kauzën, do të me besu në ato që për qatë moment ishte diçka në cilin unë kolegë të me, Zotin Veseli, Zotin Adem Grabovci, Zotin Ismet Beqiri, Zotin Sabri Hamiti, e të tjiret, nuk komendu mi lëndu. Ata në gjukat e kanë thonë që nuk ka qenë qëllimi më lëndu, e pasaj pse e kanë thonë që nuk më kam po, është se ata teknikisht nështë e kanë vlerësu situatën, që dhe më bëmbullin e gazit lëtësjelës, tu e gjuhën e me dorë, nuk më kam po. Po, problemi i gjukatës është që gjukata për gjatë viteve e ndryshoj strukturën e dënimeve. Dikush o dënu me kusht,
Pasaj e ndryshu anë, dikush o dënu me 200 euro, job. Dikush vila i një. Une kom prit mu dënu me job. 200 euro, job. Po tash, kjo është faza e tretë, kër nuk ishte dënim fare. E fundit si pyetje. Ai dënim për mua nuk do të përbënd të ndonje diçka shumë të rëndësishme. Pa. Me të thonë dorën zemër. Andën nuk do të ishte diçka... Nuk të ambarën të krenari? Jo, nuk kur farë nuk do të kishte... Okay. Nuk do të ma kishte dëmtu ndër zgjegjen as një miligram. Okay. Pse, sepse unë e kumë bo ato me vedije edhe ai ka qenë vendim politik. Po ajo mi pa fajtë shumë unë jo mi pa fajtë shumë, sepse i fajtë shumë je kur bën krim. Dhe unë në gjykate kumë brojtë qëndrimin që nuk kumë përdor armë, ajo nuk është armë. Po armë është cilësuar. Nuk është armë. Qështja e gazet... Nuk jam përdoru si armës. Nuk jam përdoru si armës. Ok. E fundit për ju nga rëndësia, zoti Konjufsa, një opinion shkurtër, pse vetëndosje duhet përfshihet në zgjedhjet e Maqedonisë, pse ka një dorë në zgjedhje, pse në mbështetje të opozitës, edhe cili është opinioni juaj në raportin e zhvillimeve Kosovë-Serbi për zotin Rama, kryeministrin e Shqipërisë, një përmbledhje të shkurtër, lutem. Po sa i përket Maqedonisë, ne vazhdimisht jemi përfshirë, mirë po kjo është një përfshirje, nuk është përfshirje shtetit. Kjo është përfshirje lëvizjes vetëvendosje. Nashta pse si vjet po bëhet pak më e madhe, edhe është pak më problematike, është për arsye se janë këto zgjedhjet e para të Maqedonisë ku, domethënë ti nuk po mundesh me shku Albin Kurti si kryetari i lëvizjes vetëvendosje, po pozita e kryeministrit te ajo është shumë më shumë shenjuese se kryetari i lëvizjes vetëvendosje. Po pse se kishin qenë raport mirë si kryeminist, kjo peshon, kishin shkuar e vizituar kryeministrin shqiptar që është Maqedoni. Kjo peshon më shumë. Të qenit kryeministër peshon më shumë se nështë anë mrena në Kosovë peshon kjo tjetra, që i kryetari vetëvendosjes. Po në marrëdhënie ndërkombëtare, peshon kryeministri i cilit qyteti je. Mm-hmm. Se sa kryeministri i cilës partije. Kështu që tash kjo, si vjetë janë këto zgjedhjet ku kryeministri, involvimi i ti, atje ngjyrimi i tij kryesor është si kryeministri i Kosovës. Edhe ai nështë anë mundet me thonë që po shkoj si kryetari i VV-s, por ai atje të komo kuptu ndryshë. Kështë mund të komo shkojsh? Po jo. Është zgjedhja ati edhe... Është shtet i pavarur, janë partitë shqiptare, politike që garojnë, pse të përfshirë dikush tjetër? Është zgjedhja ati edhe... Pa të njëzori dikush? Aja ka mendu që mos përfshirë, a pas taj do të kishte një ndryshim ma radikal, sepse ne gjithmonë kemi qenë të pranishëm aty në kuptimin, i kemi dhënë ato orientimet tona. Zoti Kurti madje i ka dhënë edhe orientimet e tij për shtetet tjera, si për shembull për laboristët në Britani, për zotin Biden, fitoren e tij atëherë, ku u pozicionua qartë. Domthonë ne i bëjmë këto, pozicionu ka opozita në Maqedoni. Ne i bëjmë këto, edhe nuk mendoj që do të merren nga një aspekt ekstra negativ. Po kështu Ali Ahmeti tha unë se ruaj shpinën nga Albin Kurti. Po jo, nuk ka nevojë me ruajt shpinën. Fare sepse ne jemi bashk, ne jemi shqiptar para së gjithash. Ajo është domthon synojm që është interes edhe e forcon Kosovën realizimi i aspiratave shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Kushdo që i kontribon atij drejtimi, ne do ta mbështesim. Po. Ne do ta mbështesim dhe ata i mbështesim vazhdimisht. Rama? Zoti Rama ka pas projektet e tij alternative në raport me Kosovën. Alternative. Po alternative, se për shembull, Ballkani i hapur. A është alternativa? Duket ty alternativa? Është vdekur. Ballkanin e hapur e ka kundërshtu edhe Albin Kurti edhe Abdullah Hoti. Edhe me Emri Krasniqi. Gjithë e kam kundërshtu. E për tash, qysh mi thonë tash ti projekti? Kjo është projekt alternativ. Se kur ket lider të Kosovës e kanë kundërshtu, kjo për bjen që e ka pas diçka që nuk është e Kosovës, nuk për pëlqen Kosovës me hyja aty, po për pëlqen Shqipërisë për Kosovën. Ne e kemi kundërshtu, aja me nëjë që... Shqipërisë apo Edi Ramës? Po tash Edi Rama e përfaqëson Shqipërinë. Po se... Nuk më më thonë ndryshe, se kështu thash edhe për përfaqësues të Kosovës. Po, më herët, a më dhënë. Që i bje Rama ka luajtë rol të dëmshëm në këtë situatë. Paj, mu më duket që ky projekt i Ballkanit të hapur është pej bashkësisë ndërkombëtare nuk mendohet në mënyrë dramatike që shpe mendojmë na. Edhe aq i dëmshëm. Nuk është ndërkombëtarisht aq i dëmshëm. Po, për Kosovën, me të vërtet e fuste me një kornizë të dominimit sërb, e cila e ruante status quo-n e mosnjohjes të Serbisë për Kosovën.
E kena o duke neve shumë e dëmshëm. Në çdo verzion na që hymë në diçka me Serbinë, për shembull procesi i Berlinit. Procesi i Berlinit është një hap më shumë, janë dokumente plot të cilat Serbia i nënshkruan, që i avancoi një hap më tutje, njohjen e shtetësisë Kosovës nga Serbia. A nëse na hymë në ato projekte, që evoluosin mosnjohjen, evoluosin mosnjohjen e Kosovës nga ona e Serbisë, unë mendoj që janë të ndëmshme. Dhe kështu ishte Ballkani i hapur, për shembull, i promovuar shumë nga Zoti Roma. Mendoj që tash shansat e këtij projekti janë shumë të vogla. Edhe janë ozbesh shumë si projekt. Rudi Koniusa, më lejo të falenderoj shumë për mikpritjen që na bëre në kuvendin e Kosovës edhe të them se je i mirëseardhur në televizionin e gazetarëve. Kur po maci të një kafe? Së shpejti edhe ato në praninë e Matoshit, Ahmetit, Ramës, Spahiut edhe gjitha tyre të cilët ti ke miq edhe me cilët ke komunikuar në vazhdimësi. Faleminderit shumë. Ju përshëndet, ju më na të falem. Faleminderit shumë. Respekt. Faleminderit.